Sandor Prosi, Kadri Roshi, Violeta Manushi, Drek Luca vazhdojnë të jetojnë nëpërmjet frymëzimit që i kanë dhënë dhe japin artistëve e të tjerëve. Pas vdekjes, presidenti i Republikës Bujar Nishani i dekoron këta kolos me medaljen më të lartë, Gjergj Kastriot Skënderbeu, ndërsa mes të gjallësh këtë dekoratë merr po ashtu Margarita Xhepa, Robert Ndrenika e Tinka Kurti. Roshin edhe qofshin për jetë të gjithë ata që janë dashuruar me artistët. Këtë titull të lartë sigurisht më jep një gëzim të bukur të madh, por dhe një nderim për veten time, po mbi të gjitha për familjen time. Të di kujtimit të paraardhësve të mi dhe tuaj artist. Lejni si ato sportistat që i dalin atje në fush. Parkon në një i akran shumë bukur, dhe qoku i kolegë ti bërgën për të rejnika. Mes familjarës, kolegës e miqë, presidenti zgjodhi këtë mënyrë për të nderuar këtë kast aktorësh të teatrit dhe kinematografisë me kontribut të gjatë, disa prej të cilëve që nga filmi i parë shqiptar Tana. Interpretimet na djepse të këtyre gjigante të skenës edhe të ekranit edhe të kulturës tonë kontarë. Presidenti nuk haroi të përmend përmes edhe vështirësitë e sotme të artistëve, por sidomos bëri thirrje të mos harrojmë ata që sollën një dimension civilizimi dhe nuk kanë qenë kurrë të burgosur në shpirt.